Zoti Kreateri, ju përdorni termin mafia shqiptare, po a ekziston mafia shqiptare apo është grup kriminal, janë grupe kriminale? Pra në sensin e strukturës mafias. Ma immagino ci possa essere, c'è una ka një organizat kriminale dhe një organizat që organizon një dërges droge ose krye një seri grabitjesh, por në momentin kur ajo bëhet e strukturuar, do me thënë se dhe i qëndrueshme në teritor, nuk mund të flitet më për organizata kriminale, por për mafje. Pra, kur një organizat arrin të kontrolloj teritorin, të nxis frikë tek opinioni publik, mund të fillojmë të përcaktojmë si mafje. Zoti Kreateri, bashkëpunimi i ngushtë me Ndragetën që ju e përmendin shpesh, në çfarë roli janë shqiptarët? Janë rol le themi dytësor apo janë pothuajse të barabartë me Ndragetën në këto aksione operacione të trafikimit të lëndëve narkotike? Finora noi abbiamo visto deri më tani kemi parë klanet shqiptare, maqedonese, të specializuara në transportin e kokainës në Evropë. Së fundmi, mund të themi që shqiptarët janë në gjendje të shkojnë në Amerikën e Jugut, të blejnë sasi të konsiderueshme droge dhe t'i sjellin në Evropë. Do me thënë, shoh një hov cilësor në zhvillimin e tyre. Doktor Kreateri, duke më ndalur të grupe shqiptare, të mafje shqiptare, ju keni thënë, unë ju kam ndjekur gjithë të kohë që ata parat i sjedin Shqipëri, qëfar mund të pësojmë më shumë? Atër ku përfundojmë parat e grupeve kriminale shqiptare? Nuk e kam thënë tërsisht kështu, nuk mendoj se për shqiptarët është e leverdishme të investojnë në Shqipëri, si kurse për Ndrangheten nuk është e rëndësishme të investojnë në Kalabri. Mendoj se mafjet, përfshira të shqiptare, kanë interes të investojnë në vënde më të zhvilluara, më të pasura, ku është më e thjesht të fshihen parat dhe të ketë të ardhura më të mëdha. Për shembull, Ndrangheta në Kalabri ndërton shtëpi dhe vilat e saj, por më pas, kur flas për investime të mëdha, si aktivitete tregtare, si hotele, restorante, mafjet italiane investojnë nga Roma e sipër në verit e Italisë, ose në Gjermani, Belgjikë dhe Hollandë. Ndaj dhe mendoj se këto organizata, edhe ato mafioze shqiptare, investojnë për shembull në Hollandë dhe në Gjermani, pra në vendet të pasura ku ka më shumë aktivitet. Doktor Kreateri, ku ndryshon dhe ku dallon mafia shqiptare nga grupet e tjera kriminale që janë në Itali, nigerianët, rumunët, kinezët, pra cilët janë veçoritë e grupeve kriminale shqiptare? Nga hetime që ju keni kryer dhe njini shumë mirë. Ma intanto e una struttura abbastanza violenta. Është një strukturë shumë e dhunshme, e ashpër dhe efikase. Dhe në këtë këndvështrim ngjason shumë me Ndrangheten. Do me thënë, ashpërsia e saj e bën të frikshme në panoramën ndërkombëtare. Janë shumë të vendosur dhe shqiptarët janë shumë të vendosur në planin kriminal.